të interesit të ngusht të partijak. Ju uh, së po vazhdoni të silëni ndoshta si unifikuos dhe së dhe kësaj dite. Ju një partijet saktuar politike që shini si kritikuos në tuaj më të madhe, levizjen vëtë nuk hezitoni, ta akuzoni se ministrat dhe këshiltarët e tyre kanë loberator droge, se janë të përfshirë në vepra kriminale, se bajnë takime në për kopa unik me strukturat të dyshimtat të, të, të sërbisë, janë të shizituar nda një subjekti politik që i ka fituar zidhe të fundit. Për para, nuk jam president teknik, por jam president politik, me groundi me shtë politik dhe nuk jam iftuar natën e fundit ose ditën e fundit të behem president, por ka qenë një proces kërrejt, i rjeshëm dhe normal, institucional, i legitimitetit qytetar, parimit kushtetus dhe ligjor, unë nuk kam qëka qëtoj ma tepër nga to që kam dekleruar në ditët e kaluar dhe javet e kaluar, pasi kjo qështë i tani me i takon në autoritetet e kompetente të drejtsis që të meren me ato që kam dekleruar. Se vetëm një parti politikë, asë njës keni foljur për ndonjë parti tjetër politikë ose individu të sajnë të meren. Unë nuk, të nuk mendoj që do kush ka qenë me i hapur në dhe i drejt për drejt në gjitha qështje që ka ngritu për liderve politikë, sa unë, nërsa në onën të ime të në pozicion në prezidentit, nuk ma frenon apo nuk më ndalon të drejtën time të them atë që është e nevojshme për interesin e shtetit dhe të shuqërisë. Pa përgjësia ime do ishtë është nëse unë nuk do të flesja atë... Pse kur e egzistojnë organet të, të drejtësisë? Në konë që duhet folur dhe naturisht institucionet tjera të funksionën. Duhet folur në studio televizive apo duhet dëpënua në organet e drejtësisë në shofse ka pretendime se filan fisteku që është i, i lidhur me ndë subjekt politik, ndër një individ subjektit politik, ka dyshime në afera un, droge, se po e dëmton vendin, janë organet. Un, un, nuk nuk jemë gata që flasë pas shpine, nuk jemë gata që punoj gjithashtu pas shpine, Dostanis nuk jemë gata që veproj jashtë institucioneve dhe jashtë opinionit publik unë dhe prej paralelisht edhe në rafshin institucional e në ditin dhe në ko, edhe saj për këtë besimit të opinionit publik. Shqecimet që e ka ngritur në publik janë shqecimet e ngritura nga institucionet e siguris të kun dhe unë pastaj të organet e siguris dhe në raport me opinionin publik. Se ka nevoj së të publikohen në fasën të në Facebook të tila pretendime? Pa foljur fillimisht organet e drejtsis? Për shumë në të dajzonjës ashtë? Unë Qështjet, uh, ime, qështje të ngritur nga unë e ime kanë qenë qështje të ngritur nga organet kompetente të vendit, unë i kom ngritur të kërganet të drejtsis dhe në atërsh të kom obligim që edhe opinion publik të di të vërtetën dhe të jetë i, i informuar me ko sa ma shpejt, aqë më mirë dhe sa ma saktë. Vetëm ato kanë qenë publike edhe në media, sërse ju i zbuluat, përse i rifeksuat, përëm. O shumë për mirë që kanë qenë publike, do ishte pa përgjës